Unë jo një nën dhe vajzën e saj, të cilët i përkasin një familie të varfër. Vajza nuk ishte robët mira si gjitha shoqet e tjera dhe një dit, disa vajza e përqeshen dhe u tallën me robët e saj. Edhe pse ishte e vogël, ajo e kuptoi se kjo sjellje ishte për shkak se ishin të varfër. Ajo u kthye e mërzitur dhe të shpëruar në shtëpi. Me të hyrë brenda, vajti në kuzhinë ku ndodhej ama dhe e pyeti: "Mami, a të varfër jemi ne?" "Fal Zotit, nëna e saj qelloi nga ato nëna të cilat nuk dorëzohen. Nuk shpërthejnë të qara dhe në vend që ta mbajnë lart moralin e fëmijëve, e dobësojnë më shumë." Me një herë ajo ja ktheu: "Ne të varfër? Ne kur nuk kemi qenë të varfër. Hajde të ti tregoj fotot e familjarëve tanë. Ky këtu është gjyshi yt, i cili ka qenë mësues i nderuar dhe i respektuar. A shikon si qëndron të krenar me kolegët të ti? Ky këtu është baba yt, i cili ka qenë njëri i ndershëm dhe i fisëm. Bija ime, ne jemi të pasur sepse jemi këta që jemi. Ne jemi të pasur sepse kemi këta para ardhës. Ne jemi të pasur sepse kemi këtë familje. Ne jemi të pasur me vlerat tonë. Ne ndoshta nuk kemi shumë para, por kemi gjëra që pasanikët nuk i kanë. Ne qeshim dhe luem shpeshherë në shtëpi, sa kaq shumë pasanik nuk e bëjnë këtë me familjet dhe fëmijët e tyre. Ata bredhin botën për pak rehati dhe qetësi, sa kaq ne e përjetojmë atë çdo ditë. Duke dëgjuar nënën se si fliste, vajza e besoi se me të vërtetë ishin të pasur. Adoleshentët kanë nevojë për atë dashuri që i shtyn parë. Atë dashuri që u jep forcë, atë dashuri që i furnizon me energji, atë dashuri që i bën kreativ dhe gjenial. Sad Ibn Abi Waqasi u bëri thirrje muslimanëve për të dhënë nga pasuria e tyre për përgatitjen e ushtrisë për në Kadisje. Një grua dhe nën fëmijësh i afrua dhe i tha: "O Sad, për Zotin nuk kam asgjë për të dhënë. Por nga dëshira e madhe që kisha për të kontribuar, preva dy gërshetet e mi dhe po t'i jap që t'i përdorësh si kapistër." Kjo e pregu shumë Sad Ibn Abi Waqasin dhe e mbushi plot energji dhe optimizëm. Para se të niste betejë, ati ju afrua një djalosht dhe i tha: "Edhe unë dua të marë pjesë nesër në betejë." Sad i hodhi një vështrim dhe i tha: "Fëmijët nuk i pranojmë në luftë, prandaj ktheu." Por djaloshi ja ktheu: "O Sad, kjo nuk është çështje mes meje dhe teje, por është mes meje dhe Zotit. Ai ka bler nga besimtarët shpirtrat e tyre dhe unë ja kam shitur. Çfarë do ti?" Sad i tha: "Atëherë hajde me ne edhe ti." Tregon Sad: "A nesër me në mëngjes, me të zgjuar, ai mu afrua dhe më tha: O Sad, për Zotin kam parë një ëndër as pak të zakont." Unë e pyeta: "E çfarë paske parë?" A i më tha: "E pash vetën duke bredhur në një lulishte që nuk unë gjeson të as pak atyre të kësaj bote. Nga e djatha dhe nga e majta, shija palate dhe kështjela që nuk unë gjanë në atyre të kësaj bote. Të tjil ishin edhe lumejnët." Sad i tha: "Ky është një sihari që mirë për ty, me sa duket do të biesh dëshmor. Por nëse e shet të dërguarin e Zotit, për cili selamet e mija." Nga ana e ti djaloshi më tha: "O Sad, edhe ti dërgoj selamet e mija në nënastime." Unë e pyeta: "Kush është nëna jote?" Ajo përgjigj: "Është ajo që të dha gërshetat e saj si kontributin e vetëm për ushtërinë muslimane." Një nën e tillë edukon fëmijë të tillë. Një nën shpirt madhe edukon fëmijë shpirt mëdhenj. O nën, vendeve tona u lipset një brez i cili do të bëjë ndryshimin. Kur mos harrosh ndryshimi dhe zhvillimi i vendeve tona dhe umetit musliman varet prej teje. Ti ke në dorë që umetit musliman t'i kthehet lavdia ose të vazhdojë rënjen.